3 vrasje në 3 orë në mbasditën e sotme. Një çmenduri. Pyetja e parë që i bëra vetes është ku po shkojmë? Çfarë ka ndodhur? I pari djali vret babai në Durrës, nuk i di rrethanat. E dyta zihet kuzhinjeri me kamarierin dhe njëri prej tyre vritet në Tiranë. E treta personi që mbante kuajt për të bërë fotografi turistët në Berat vret turistin sepse zihet për parat që ky duhet paguante për foton që bëri vajza e vogël në Kal. Të treja vrasje banale. Ora çfarë po ndodh me shqiptarët? Është një çmenduri, është një prej marrëzive më të mëdha që kemi. Mblidhni mendjen o njerëz se dhuna nuk ju çon askund. Të 3 personat që kanë vrarë do kalben me burgime të përjetshme dhe nuk do zgjidhin asgjë nga konfliktet e momentit apo nga nervat e momentit. Pa llogaritur këtu një tritol vën një inspektorit të tatimeve, mos gaboj në Shkodër, apo aksidentet që kanë qenë afër tregut. 3 vrasje banale, 3 vrasje krejtësisht ordinere në 3 orë në këtë vend. Kjo tregon që kjo shoqëri ka probleme thella. Insistoj edhe një herë, stop me dhunën, ndaloni dhunën, vërini gishtin kokës dhe qetësoni një moment, sepse për ato nervat momenti do kaloni gjithë jetën në burg dhe i keni marrë jetën një njeriu tjetër. Jeta është gjëja më e shtrenjtë. Mblidhni mendjen o njerëz.